Edhe do të flasim pak për mungesën e asistenteve, por edhe asistentët të cilët janë të punësuar në shkolla për fëmijët me aftësi të kufizuara. Apo vazhdon kjo është një sfidë për nxënësit, për mësimdhënësit edhe për prindërit në padyshim që po. Do ta diskutojmë krejt këtë çështje me aktivistën për të drejtat e fëmijëve, Leonora Shabani Bajraktari, që tashmë e kemi në studio. Mirëmëngjes, mirë se na erdha. Mirë më ngjesi, falënderit shumë për ftesën. Është kënaqësi që të kemi këto, ka një kohë gjatë pa u takuar ne dy atë faktën, qoftë këtu në studio apo edhe jashtë studios. Megjithatë, na trego a ka ndryshuar pak a shumë gjendja në krahasim me vitet e kaluara, edhe çu shndron puna tek asistentët për fëmijët me nevoja të veçanta, me aftësi të kufizuara. Tash kuptohet që Qeveria ka nda buxhet për punësimin e asistentëve dhe i ka shpërndat në për komuna që komunat e kanë për obligim të punësojnë asistent për fëmijët me nevoja të veçanta. Për fat, numri 500 i asistentëve për fëmijët me nevoja të veçanta, për fat keq nuk është realizu prej komunave. Tash ky është një numër i jashtëzakonisht se këta 500 kanë nevojë vetëm për Prishtinë. Do të thonë, çaq që është numri i madh i fëmijëve në shkollimin e rregullt. Kjo nuk është që do të thonë që janë rritë më shumë diagnoza, po unë mendoj që tash vazhdojnë shkollimin. Janë vendisu prindrit për shkollimin e fëmijëve me diagnoza të ndryshme që ata janë ballafaqu. Dhe asistentët e fëmijëve, tash unë kur foli për eksperiencës tamë, unë kom pas shumë nevojë dhe për fat keq nuk është realizu mas 20 vite shtet, mas 18 vite shtet si Republikë që jemi, është kriju një linë buxhetore për fëmijët me nevojat e veçanta për herë të parë, në më thonë në historinë tonë. Për herë të parë edhe është rritë mandej edhe numri psikologëve. Ma herët i kemi pasën 3-4 psikologë, një psikolog në 3-4 shkolla, tashti e kemi, sidomos në Prishtinë, e kemi një psikolog në një shkollë. Është shtu edhe numri për pedagogët, është kemi gati, jo po gati, në se cilën shkollë kemi edhe mësusin gjithë përfshirës. Gjithë këta janë një grupë për nëndim të fëmijëve me nevojat e veçanta, ata të cilët janë të përfshirë në shkollimin e rregullt. Kjo, Komuna e Prishtinës e ka realizu këtë, e ka përmbush numrin që i ka taku për asistentët, për punësimin e asistentëve për fëmijët me nevojat e veçanta, po për fatë të keqë, komunat e tjera është me u habit, ku njëjtë si në Prishtinë edhe në komunat tjera ka fëmijë me nevojat e veçanta, po edhe kanë deviju shumica, për shambull, aty është linja buxhetore e ndame për asistentë për fëmijët me nevojat e veçanta, ata e punësojnë për çështjet e tyre personale, një mësimdhënëse të mësimit klasor, apo një arsimtar të edukatës fizike, po në vend të një asistenti. Në vend të një asistenti për fëmijët me nevojat e veçanta. Ky është një fenomen që e kemi vërejtë në për shumë komuna, gjatë që do duhet të reagonin ma shumë edhe asambleistët e pa marrë pasysh a është i partisë vetë, apo partit opozitare në komunë, do duhet të reagoni ma shumë dhe të ngritë një zoni ma shumë në të mirën e fëmijëve. Kjo është një gjo që me të habitën, duke po që nuk dojnë fort edhe të investojnë për fëmijët me nevojat të veçanta. A ka pas reagim prej prindve qoftë prej një komune tjetër në qoftë se ka në klasa ende nuk i është punësu një asistente? Në komunat e vjetra, e vogla, prindrit shumë pak ankohen. Po flasë një rast e kam në një prind që është më shtanku, është fëmija është i Kaçanikut, dhe po mundohemi që ati fëmijët ja sigurojmë, për shkak se fëmija është i shordër, po mundohemi të ja sigurojmë një asistent për gjuhën e shenjave. Na nuk kemi kuadro, më thonë në vendin tonë, s'kemi kuadro, nuk kemi kriju asë maherë për një asistent për fëmijët e shordër që janë, një asistent me gjuhën e shenjave. Kjo është një mandeje
Një gjo që për fëmijit me nevojat e veçanta, mendoj që është mendu ma pak dhe ja kemi vështirësu çdo herë jetën. Kur e marë parasysh që fëmijit e verbër, kur e mendoj fëmijit e verbër, fëmijit e shordër, në qëfë se dojnë me u registru në shkollen për marë si mund, sa ma mirë ata nuk munden me marë shërbimin, apo nuk munden me marë shkollimin në shkollën e komunës vetë. Po ata prej klasës parë fillojnë me shku për shembull pe marr prej Ferizaje shkon Prizren, nëse është i shordër, apo prej Ferizaje shkon në Pej, njëjtë edhe prej Prishtine. Domethënë prej Prishtine, nëse e keni fëmijë të verbër ti dosh me dërgu në Pej. Dhe nuk e kemi mendu asnjëherë se si ndihet ai fëmijë prej klasës parë. Mësë mi pas prindrit afer. Kjo është në që edhe institucionet komunale dhe ato të nivelli qëndror duhet të mendojnë edhe për këtë kategori të ofrohet shërbimi sa ma afer të mos i largojmë fëmijët e verbër dhe fëmijët e shordër edhe prej familjarëve tyne që e kanë të vetmin për kraje. Kur jemi këtu tek fëmijët të cilët kanë probleme me dëgjimin apo janë të shordër edhe kuadrët e reja, pse nuk ka, pse nuk kemi kuadrët e reja, apo nuk ka fare dhe nuk mund të punësohen, apo nuk po punësohen, veç nuk ka. Nuk ka. Nuk ka. Nuk ka dikush që e di gjuhën e shenjave dhe që të bëtë asistent. Unë e kom kontaktu, jom taku me drejtorin e arsimit në komunën e Kaqanikut dhe kom referu që të komunikojmë me shoqatën e shordërve. Si urë ndërlidhëse. Po, si urë ndërlidhëse. Që t'ja mundësojmë djalit, se për që gati 2 vjetë, djalit nuk shkon në mësem për arsye se atje nuk ka përjetu mirë, e ka një histori dëmshme në konvekt të fëmijive atje. Dhe djali mos ka dasht me shku në shkollën në Prizren. Pra ta kuptojmë që me vjumë simin, du të shkojnë në shkollë të veçantë. Në komun krejt tjetër. Në një komun krejt tjetër të qëndrojnë më gjatë pa prenderit, jo vetëm tërë ditën. Jo, kanë gjatë javës. Gjatë tërë javës. Dhe drejtori më ka pritë mirë, për shpresoj që i levizë në urë, qështojnë ato figurat në të mirë të fëmijës, që fëmija të filloj, të vazhdoj arsimimin e tina në shpinë aty ku. E diri tash qëndronë në shtëpe dhe mundohet që ato që ka i merë informatat ti marë prej prenderve. Po, që një vjetë e gjysë djali është vetëm në shpe, për arsye se djali nuk dënë me shku në Prizren, në shkollën për fëmijët e shordër në Prizren. Ai, janë gjana që nana theke nuk e kom kuptu, se djali komunikimin ka vetëm me zana dhe mundohet me shenja, por të ashti nana vetë nuk e ka ditë gjuhën e shenjave. Ka qenë një periud që është këgja që më ka prejke dhe mu, e që jena tu mundu për me për mi asiguru një asistent për fëmin të vijoj mësimin në shkollën e Kaqanikut. Ashtu si kurse edhe të tjerët. Shpesher na emocionojnë rastet të tila dhe shpesher harrojmë se rjedha jetës edhe punt e se cilët ndonjerë harrojmë se qka kalon dikush tjetër ose harrojmë të mendojmë edhe për sfidat e të tjerve. Fatmirësisht që kemi bisedat të tila, atë na i hapin sytë, ndoshta edhe t'jemi falenderues për ato që i kemi, por edhe të mundohemi që t'jemi pak ma solidarë edhe më mendje hapur edhe të ndimojmë edhe tjerve. Në këtë rast, jo vetëm për fëmijet me aftësi të kufizuar për të gjithve në përgjithësi. Dërsa saj për këtë asistentëve në komunën e Prishtinës, ka nevoj pra dhe për më ti për asistent, për aqë me qënëse e theksuam që ka dhe më ti për shkak të numrit të banorve dhe numrit të nëzënzve në shkolla? Kuptohet që ta është prindrit janë më të vetë disum dhe ata dojnë që fëmija i tyne të arri arsimimin. Asistentet për fëmijët me nevojat veçanta, Komuna e Prishtinës, dhe më thonë qeveria ka ndo bugjet për 50 asistent për Komunën e Prishtinës.
është mundu që në se cilën shkollë bile me konë një apo dy, të është invarët edhe prej ka shkollë, këto shkolla që ka një numër matë matë fëmijëve, po prapë është pak se për shambull në shkollën Ismail Qemali nuk mjaftojnë dy asistent, apo tre asistent për fëmijët me nevojat veçanta, po aty do të me pas mas pak ko, do të me pas në ne bile me një klasë aty ku ka fëmijë me nevojat veçanta, se në shumicën e klasave, pe marë shambull shkollën Ismail Qemali, që një nga ma shumë me problematikën e shkollës Ismail Qemali, ku gati se cila klasë i ka dy mas pak të fëmijë me nevojat veçanta. Dhe, tashti, asistent për gjithë fëmijët, është e pa mundën që shteti, me i punësu për gjithë fëmijët një me një, është e pa mundon. Po këtu duhet të ndërhyjë edhe Universitetet të Prishtinës, të kujtohet ajo iniciativa që e pata fillu për asistentë për fëmijët me nevojat të veçantat, duke zhvillu, tashtë jemi duke shqyrtu atë mundësi, që studentet e fakultetit të edukimit, gjithë studentet e psikologjisë, studentet e sociologjisë, dhe më thonë, këto është shkenca sociale, gjitha ato shkenca sociale, qka janë, të integrojmë në shkolla dhe të krymë praktikën profesionalet të tyne dhe të mundohen që të ndihmojnë sa të pak fëmijët me nevojat të veçanta. Dhe jo vetëm të na, po nësë një vend botës nuk është një asistent për një fëmijë, se është numër i madhi dhe ti nuk mund është mi asiguru për si cilin. Po, në gjitha vendet e botës, në gjitha shkollat, të është i po flasë për ato shkollat që në modele, ne që mundohemi me i marë model, me i praktiku në Kosovë, vlojnë vullnetartë. Vlojnë praktikantët. Edhe këto e ndimojnë. Edhe këto e ndimojnë sa ma shumë gjithë përfshirin e fëmijëve në arsim. Në më zonimi të mundu të ashtë me shiku mënyrë më të letë dhe më të mirë për me arrit një gjithë përfshirje sa ma të mirë. Po, edhe kur po flasim për asistentët për fëmijë me aftësit të kufizuara, do të thëtë e kemi fjallën që asistentët që ndronë ofër me fëmijët apo fëmijën që e ka në klasë apo është duke asistuar dhe indiman me ato se qka po zhvillohet edhe në njësi në mësimore, nëse cilin njësi, pra nuk është për asistente për me indimu mësuese, sepse shpesha ndërsa dhe vetë mësim dhënsit, e keq kuptojnë apo ndërsa e marën si të mirë qenkët edhe... Po, tashti asistenti i fëmisë me nevojat të veçanta e ka për obligim që të ndihmoj fëmin në klasë, fëmin me nevojat të veçanta të ndihmoj në klasë, në arritjen e fëmisë në mësim dhënje. Tashtja, sajmi të knoqën edhe me punën e asistentve, kjo vlen për të dëshiruar. Këta që janë të punësuar, mendoj që nuk e kanë zgjedhë ma shumë, jo që e dojnë profesionin shumica. Po që ka nevoja. Po, jo që e dojnë profesionin shumica, tashtja, mu që më ka rane për shkolla me taku, shumica... Nuk e kanë zgjedhë me punu si asistent për fëmijët me nevojat të veçanta se i dojnë fëmijët, po është nevojë, ta është të punësohë është ma letë si asistent i fëmijëve me nevojat të veçanta, dhe që shumica nuk posilë, nuk ve ka një raport të mirë me atë trekonqin prendë mësus dhe asistent. Nuk e di prej ka kjo farë lojve të besimi, i asistentve që janë punësu. Kam shumë ankesa dhe për asistentet për fëmijë, saj për këtë qasjes që e kanë, me prindrit, me mësimdhënësit, kështu që po përshpresojna që gradualisht ata të vedisojnë dhe të dojnë profesionin që e kanë zgjedhë. E ma merë mendja që studentët që e kanë zgjedhët profesionin e psikologut kanë me qenë, kanë me tregu sukses matë madhë. Ata kuptojnë në gjendjen emocionalet, edhe të prindit, edhe të fëmijës. Njëjtë në kohën para 3 vjetë që i këshëm matë iniciativë, në më thonë, pe 400, une, në më thonë veç vetë,
4-5 vëndetarë që kanë asistu fëmijët me nevojat veçanta, unë kom pas krejt 3 vrejtje, 4 vrejtje, që kom pas pej drejtorave apo pej prenderve, jo ka munguje, jo s'ka punuje, do më thonë... Diçka thjeshta cilat kanë qenë, janë rregullu. Po, në shkollën Ismail Qemali nuk ka tregu një seriozitet një asistent vullnetar, ka qenë do më thonë asistent vullnetar, nuk ka tregu seriozitet, drejtoresha ka largu, më ka thirën për me pranu një tjetër, me ja dërgu një asistent një vullnetar tjetër, kështu që kjo edhe monitorimi ka qenë me po edhe e kanë dashtën, me këta përdu me thonë që e kanë dashtën profesionin që e kanë zgjedhë, edhe kanë qenë të gatë që me punu ka 6 mujtë ditë, pa asë një lekë, pa asë një lekë kanë qenë gjendje vetëm për me ndihmu edhe me lonë i gjurëm të fëmijët me nevojat e veçanta. Tashti, është mundësia me e mirë, unë po thamë, nuk duhet me u knaqë me kaqë, na duhet me kërku shumë ma shumë, po duhet me gjithë një rënë ma të shpejtëm dhe duhet me gjithë një mënyrë ma të mirë për qasjen dhe gjithë përfshirën e fëmijëve. Sa do të ndimon të edhe prenderve, përveç mësim dhënësve, sa ndimon edhe prenderve sigurimi e një asistente të paktën në shkolla? Prendrit e kam fështirë tash me gjithë edhe asistente dhe me pagesë. Po. Shumica e prenderve që kanë fëmi me nevojat e veçanta e kanë shumë vështirë me gjithë një asistent me pagesë. Të është e povarët edhe për i diagnozës me pagu privat, po flasë për pagesë private. Mandej, prendrit njerë hasin vështirësi deri sa të gjenjë. Edhe në qofë se e gjenjë... A përshtatën, apo jo, pas taj puna pagesës... Plus edhe puna pagesës që është në varët edhe për diagnozës e që kushtonë ma shtrejtë, apo përshka këtë punës që mundet me pritën. Kjo është një sfidë, jashtë zakonisht për ata duhet të ndihmoj shteti, të ofrej shteti, sa ma shumë, kjo është një fillim që ka fillu më barë, për shpesojmë me dashtë profesionin, si do mësë gjithë asistentët që kanë zgjedhë punën e të punojnë me fëmijët me nevojat të veçanta, që është një mision jashtë zakonisht që në fund ditës bënë me undi shumë mirë, e vërtit. E një ndërgjegje shumë të pasër. Po, shumë e vërtit. A pritët me ndryshu kjo gjendje edhe me urrit numri asistentve në vitën 2025 apo edhe në vitët e ardhshme? Unë jam gëzu në momentin kërë kriju një linë bugjetore. Në vitën 2021, unë e vishë për qatë linë një më gëzu. Se e këmë ditën që tashtë ja ty vetëm shtëvët numri. Në herën e parë u votu 100 asistent. Në herën e dytë edhe 100 asistent, në herën e tretë u votun 300 asistent. Në më thonë, aty vetëm shtohët numri, po me ma ajo linë mu eliminu s'ka shansë. Kjo është një gjë që kuptot që pritët me urrit numri i asistentve, po dohet, në më thonë, bashkarisht edhe me universitetin e, me universitetet që i kemi në qytetet tona, me pas një bashkëpunim, për me ndimu fëmijët, sidomos fëmijët me nevojat të veçanta. Pa dyshim që po, atër prisim që të kemi edhe lajmet mira, edhe të punsona dhe më tej për asistent të cilët e duan punën, e bëjnë me qef, edhe sigurisht që pasaj do të lehtësohet jeta dhe mësim dhënësve në këtë rast puna, e po ashtu edhe prenderve, por edhe fëmijët do të ndihen barabartë ashtu si që anë dhe si që duhet të trajtojnë krejt në shoqëri, do të ndihen barabartë edhe në klasë edhe gjatorëve mësimore. Leonor, faleminderit shumë për kohën edhe faleminderit për këtë informata që i kene ndoa me ne. Shumë faleminderit edhe njerë për ftesën, ishte kënaqësi jemi. Gjithashtu. Ndërsa ne po vazhdojmë emisionin me një material tjetër edhe do të rikthehemi përsëri në studio.